Tani Ingridi bëhet gati për të interpretuar me kitarën e saj, kështu që miq, meqense është pak me publik të kufizuar, ne kemi në mënyrë ekskluzive edhe këto çaste nga një artiste, nga një emër i madh në muzikën klasike në kitarë, Ingrid Riolo, tani live për ne. Kitara të qonë, si mos me tingujt e Ingridit, të qonë i tjetër dimension.